Në me qënë se e thatë, ne në fakt e kishim një material një ditë më parë, e cila e shpjegon të me detaj që turistët e huaj konsumojnë ose marim buk me vete, edhe në restorante kur ullin. Tani, e keni parë diçka të tilë, zotit Dervishi, dhe ndodhërën dom kjo, apo janë turistë të caktuar, nuk e di, nga shtetet caktuara që e kanë si praktikë? Sigur, neve kemi, thash, plot ankesa përse e për këtë tyre që vinë me produkte me ushqime me vete. Sigurisht ka hotelet cilësore që nuk të pranojnë këto, por ka hotelet të i nivellit me satarë, cilët të i pranojnë turistet për pa e ditur, që unë nështë do të theksoja që këto turistet i vinë nga këto vendet arabe, këto vinë gjithë me produkte me vete. Nëse vinë një familje për 4 personash, vinë me 6 valiqe. Ti nuk e gjenë të kontrolosh të shikosh, do të vëtëm që nga që i silë bukingu, më e marshëm dhe biznes dimë, unë nuk i pranoj, do të ato se kanë ardhe me shalqin me vete, do të hapën me zdomës, do të janë që gjëre që janë papar mështë. E silë dhe shalqin me vete? Shalqin me vete, pa. Kjo e kam të filmuar, kam fotografuar. Kështu që kjo besoj që nuk është gjë e mirë, kuptohet, edhe si vetë ne do të bëjmë analizët tonë, kuptohet, edhe në bashkëpunim me Ministrinë e Turizmit, me gjithë agjencitë turistike, me Unionin Turistik, ne bëjmë pjesë që për të nxjerrur këto gabime, që ato që janë probleme janë tonat, për të rreshtuar me turizmin elitar të vendeve përreth. Në fakt, Shqipërisë gjatë gjithë këtyre pak të viteve të fundit i është bërë një reklam goxha e mirë. Shqipëria, Maldivet e Europës, etjerë, dhe kjo ka ndikuar që dhe të shtohet numri i turistëve dhe të rriten dhe të çmimet. Por kjo, e tham dhe pak më herë dhe ju e pranuat, zoti Dervishi, është kryer në bumerang për hotelierët shqiptar, për sipërmarsit shqiptar, sepse në një farë mënyrë u largua turisti vendas. Shqiptarët, duke parë që çmimet janë rritur, kanë zgjedhur plazhet jashtë Shqipërisë. Ka ndikuar kjo dhe në fundit a është më e rëndësishme të mbajmë turistin vendas? Unë nuk dua që të zhvlerësoj turizmin shqiptar, por unë isha vetë në fqinë jonë në Greqi. Kuptohet, ato e kanë një traditë turistike për shumë vitesh, janë më përpare në shkuptohet, por po të veshre përveç shërbimit në përsa i përket akomodimit dhe hoteleve që kemi neve, produkteve që kemi neve, neve i tekalujem ato të bëthëm me shifra. Greku nuk është ajo... Produkte në të shkuptim. Nuk është ajo Greqi të bëthëm që ka qenë më parë përsa i përket ushqimeve, përsa i përket hoteleve, kanë fillu të vjetrohen hotelet, nësë Shqipëria, jugu Shqipëris, të bëthëm është ajo që thatë juve që hynë vërtet ka ato, ka ajo turizm elitar, edhe kështu që neve duhet përshtazim shërbimin, dhe përdojnë me lojnë e hotelit, lojnë e akomodimit. Sigurisht, ka dhe hotelit që janë me 2-3 yje, cilët nuk e ofrojnë ato akomoditetet, dhe ato të kënë shmime të ullëta. Ama, një hotel që është me standarte, sigurisht që do të ketë një pages, do të ketë një shmime të përdojnë. Para ma, duhet i përgjithë dhe shërbimin atë i esë. A ka munguar turisti nga Kosova këtë vit? Jo, nuk ka munguar. Jo, turistin nga Kosovë nuk ka mungur, sigurisht, unë kam thonë dhe të në studiën të uaj në fillim të sezonet turistikë, Greqia ka bunin politikë të bëthënë të përsa i përket për të thithur turistët kosovarë. I arriti, i ka thithur? I arriti dhe i diku, i arriti dhe i diku për arsye, sepse ta që u krejoj mundësira me çmime preferenciale, të bëthënë për të thithur Kosovë, drejtim Selaniku, drejtim Greqisë. Edhe sigurisht ato marrë e vizave kishë një kuriozitet për shkuar të njërës të tyre për vizituar vendet tjera të Evropës, kuptohet, por gjithsesi turizmi kosovar të këneve është një aseri madhë. Zoti Dervishi, me qënë se ju drejtoni dhe shoqatën e restoranteve dhe njihni shumë mirë punën, menaxhimin, se si funksionojnë, çmimet e tjere tjere. Tani, përveç hoteleve për cilat ne për para se të rezervojmë një dhomë pyesim për çmimet, por gjatë këtyre muajve të pak të dhe në rrede sociale bëhen virale, këto janë qytetarë shqiptarë të cilë të ule në restorantët të ndryshme Buzdetit dhe nxjerrin ato shifrat e kriprale, themi, në faturë. Përse ndodhë ditë shka e tjilë? Do me thënë, ose si mund të kontrolojë ditë shka e tjilë? Si mund të shmange ditë shka e tjilë? Sepse kjo është në dëmë në fundit të biznesit. Në që ose dikush ullet aty dhe të shmimet janë shumë të larta nga jo që i ofrojt në tavolin, nuk shkojnë më. Pra, qëfar duhet bërë në këtë drejtim? Si mund të regulohet kjo? Këtu ka vend për diskutuar, por e thashtë dhe më parë, këtu duhet që shërbimi tjetë sa më korekt përse, për këtë, pastaj gjdo hotel, gjdo restorant ka menut të ti, gjithse cili përzjedh restorantin. Nuk mund shkoj ku shdo të bëthë një hotel në jug, në pesyje, nuk mund shkoj përshme në vijen e parë të shezdonëve me i komoditet të lartë besoj, që aty shkon kafe, aty shkon shërbimi, shkon gjithë shkatë, për të ketë një qmim me një shezdonë që mund të jetë në fund të
plazhit. Po mi pra dhe te ky me 5 syet çfar ushqimi ofrojnë ata, sepse mund të gjesh një ushqim shumë të mirë, zoti Dervishi, dhe besoj ju bini dakord në një restorant të thjesht që mund të jetë produkti shumë herë më i mirë se sa ai me 5 syje. Se tani janë ca produkte që nga jashtë Shqipërisë marrin të gjithë, si ai me 5 syje dhe ai restoranti thjesht. Produktet e detit. Tashti atë nuk po ta konfirmoj që i marrin gjithë, por unë e thash më parë që produkti shqiptar, domethënë produktet tona ushqimore sigurisht nuk janë domethënë bio 100%, por dallojnë me produktet e gjithë rajonit. A ka bullzime me çmimet në këto hotelet e famshme me 5 syje? Shiko, këtu kanë variuar çmimet tash shumë të larta, deri në 300 euro dhoma. Flas për hotelin. Restorantet ka shumë njerëz që nuk e njohin llojin e peshkut për shkakun. Ka shumë njerëz që nuk e njohin llojin e peshkut, apo porosisin, domethënë një peshk i cili ka një kosto, ka një çmim, peshku freskët është, domethënë peshku i egër ka një çmim tjetër dhe peshku i rezervatit ka një çmim tjetër. E ndoshta këtu kanë qenë ato problemet që njerëzit janë atakuar për sa i përket çmimeve. Edhe ka pasë, përmendet edhe kryeministri asaj vutëre juve kur ishte në Vlorë, që tha ju thëmë gjoksin me gropta me se do mbulon me se. Mbyllni thëmë këto çmime. Si vetë ka shumë probleme, thash, që neve do analizojmë të më hap pas hapi, qoftë me antarësinë e shoqatës, qoftë me takime që do bëjmë me Ministrinë e Turizmit, me gjithë me ekspertët, që të eliminojmë këto, edhe të mundohemi që edhe ta përzjedhim pak turistët. Për shumë problemet, qëfar do të evidentonit ju? Ndër problemet kryesore, mënyrë që të shmangen? Ne flasim mirë për shërbimin, që është aja, është e para shërbimi, sjellja, kultura e shërbimit, produktet dhe bëthën që tjenë, se të ato menu tjenë sa më të sakta, tjenë sa më të sakta, për të qartësuar njërëzit, dhe në 2-3 gjutë huja tjenë dhe për të dhënë përparësi të hujve që të kemë mundësi të përzjedhin, dhe kemë mundësi të shikojnë, kemë mundësi të ambientohen të me produktit, e pas taj edhe për çmimet, sigurisht të diskutojmë. A mund të bëhet një regulator për çmimet? Si mund të regulohet, dhe me thëmë, kjo është pyetja kryesore që kemi, se ai peshku egër që është një restorant luksoz me një çmim arramendës, sa ndryshim ka nga ky peshku i egër që shitet në një restorant të thjesht, që ka një shije shumë të mirë dhe një çmim relativisht më të ulët. Shikoj, jo më larg se dje, isha në Karpën të Kavajës, edhe në një restorant i nivelit, po të them, i ulët ishte, shumë i ulët. Edhe tre veta 150.000 lekë. Është shumë, me ishi sheverë, po thënë ishi sheverë, po thënë është shumë lek, me ndojën për atë loj kategori e plajë, që s'ke asë një loj kushti. Kërish, për këto e kam fjallë, pra që farë më të bëjnë në rase në... Debatova jo për çmimin, po debatova në përgjithësi, edhe i furën emër të shoqatës, si duhet tash që të... Se ishte lokali vetëm bosh, vetëm neve ishë, po se fundi sezonit, që ta kesh lokalin, dhe më të punosh, dhe sigurisht do të kesh çmime, do të kesh shërbim, do të kesh kulturë shërbimi. Nuk është qetëson kjo biznesin fakti që ka gjithnjë më pak njerëz klient? Shiko, disa standarde, mendoj unë, nuk e di unë të ta hedhë si ide, do t'i shikoj dhe qeveria. Kur ty t'i jep një pjesë të rërës, plajit aty, do t'ket disa sankcione, do t'ket disa regula.